He? Osmanlılar. Po doni, që doni, a keni? Do jemi për logari për ata që ngini shpifur. Do jemi logari për ata që ngini shtu në vendja. Do jemi logari. Mos i shop ato. Mos i shop këtu me kamerën. Mos i shop me kamerën. Se se erdhët kur ishte për të ardhur erdhët sot. Të lutëm ik nga këtu. Ik në koja shteti drejtësit. E këtu kemi qenë s'kemi i gasi, e? Kemi ardhë edhe për t'di mu. Shë që qatë doni të dushë... Po qëtë, sot që u bëtë dhe! E li, nësë në la njerit hyshim dje këtu modër. Dje! Shë që dje, nuk në la njerit hyshim tu. Dje, gjetët, dje! Po doni, që doni, a keni? Do jemi për logari për ata që m'kini shpikur. Do jemi logari për ata që kini shtu në vendja! Do jemi logari! Oh, yes, yes, yes.